Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin kendveshtrim këtu në radiolevizionin Adrianet. Unë sot jam me Alfred Cakon, ish deputet, sot përkthyes dhe botues i shumë librave, si dhe opinionist për çështjet ndërkombëtare. Zoti Cako, mirë se erdhët në emisionin kendveshtrim. Faleminderit për ftesë. Do doja të ndalshim fillimisht tek çështja e detit me Greqinë, domethënë ka zënë pothuajse gjithë vëmendjen mediatike. Ju si e shihni këtë situatë? Unë e shikoj një çik më komplekse, nuk e shikoj vetëm ke çështja e detit, sepse ka një paketë në marrëveshjen midis dy palëve. Për sa i përket çështjes së detit, sigurisht ju takon ekspertëve që të flasin mbi bazën e ligjeve ndërkombëtare dhe të rregullave që duhet të zbatohen në raste ku nuk është më shumë se 26 milje distanca midis dy tokave të dy shteteve, pra konkretisht Korfuzit dhe tokës shqiptare, të Bregdetit. Ka një ligj ndërkombëtar, më sa di unë, që Greqia nuk duhet të ketë për Greqinë, meqense ka një shumë ishuj në Egje, ka një arkipelag të tërë. Nuk funksionon ky rregull ndërkombëtar i 13 miljeve, më duket se Greqia kanë caktuar diçka më pak me ato traktate ndërkombëtare, por për këto duhet flasin ekspertët. Sigurisht që Shqipëria nuk duhet të tolerojë në këtë drejtim, sepse bëhet fjala aq më tepër për një zonë që ka rezerva të mëdha nafte, nga të cilat vendi ynë natyrisht do të përfiton të aq sa do të përfiton. Pra gjithë debati po bëhet për naftën apo Po për të gjitha gjërat dhe për territor, se sipërfaqja e detit ashtu dhe sipërfaqja e tokës është territor i suverenitetit të një vendi dhe sigurisht nuk duhet shteti shqiptar nuk duhet të cedojë asnjë milimetër nga se shumë na kanë marrë deri tashi, t'ju falim akoma toka dhe det, do të ishte një krim ndaj brezave, ndaj njerëzve që janë sot, ndaj atyre që kanë derdhur gjakun për të kryuar shtetin shqiptar dhe nda atyre që do të vinë që të jetojnë më mirë, se deti shërben edhe për gjërat tjera, është për peshkim, është për rezervat pasurit në nujore që mund të ketë vendi aty. Gjithsesi, unë mendoj që tavolina që është organizuar qoftë në midis Greqisë dhe Maqedonisë për çështjen e emrit, qoftë midis Shqipërisë dhe Greqisë, janë marrëveshje të cilat pak a shumë në vijat përgjithshme janë kopësitur në tryezat të tjera më të rëndësishme, dhe këta janë ata që i japin atë legitimitetin pasaj që hedhin firmat, sepse janë përfaqësuesit legjitim të dy kombeve të Shqipërisë dhe Greqisë. Po, unë them që... Pra ju po thoni që nuk do ketë këthim brapa në këtë drejtim? Unë nuk e di se çfarë do të ndodhë me detin, por them që nuk do të ketë kthim mbrapa për avancimin e marrëdhënieve të Shqipërisë me Greqinë. Shqipëria me Greqinë vërtet mund të ndërtojë një partneritet strategjik, siç e ka thënë edhe Zoti Rama, po me një kusht, që ky partneritet nuk mund të realizohet kurrë midis dy popujve tonë, nëse ai nuk kalon nëpërmjet drejtësisë. Dhe çështja e themra Akilit sigurisht që është çështja çame. Unë mendoj që edhe çështja çame është zgjidhur, dhe prandaj Rama ka thënë ja dy herë që do ta shikonin muajin mars aprill, ku diun çka ka thënë pas disa muajsh se çfarë do të ndodhë. Kjo marrëveshje është kopësitur midis Izraelit dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Greqisë. Greqia ka përfituar një paketë prej 82 miliardë eurosh nga bankierët ndërkombëtar, të cilët kanë dy plane të mëdha, Izraeli ose Çifutët kanë dy plane të mëdha për kontrollin si të burimeve të naftës në lindjen e mesme. Ëndra e tyre është që ndërtojnë Izraelin e Madh nga Nili, pra ta kenë dhe Nilin, derdhjen e Nilit ta kontrollojnë ata në fushat e mëdha të Egjiptit, pra të kontrollojnë kanalin e Suezit dhe lumin Nil. Dhe nga ana tjetër të shkojnë në lindje deri në Ufrat, midis Tigrit dhe Ufratit, dhe të kontrollojnë në këtë mënyrë edhe lumin në Ufrat, por edhe nëpërmjet ëndrrës së tyre për të krijuar Kurdistanin, të kontrollojnë edhe Tigrin.
Dhe kjo do t'i parapri asaj që quhet revolucioni tretë industrial, ku mjetet e transportit nuk do punojnë me motor diesel, sepse nafta po shkon drejt fundit, rezervat që nxirren lehtë me kostot e ulët të naftës, po shkojnë drejt fundit. Thoshta maksimumi për 50-60 vjet, besoj që do bjerë rëndësia e naftës dhe motorit diesel, dhe do fillojë revolucioni tretë industrial, që është energjia atomike për energjinë industriale dhe energjia e hidrogjenit, të ujit, të ëmbël, të lumenjve, që do nxjerrin si mbeturin oksigjenin dhe do pasurojnë ajrin, do ta kthejnë në ozon. Dhe nga ana tjetër, përveç kapjes së burimeve të fundit që kanë mbetur në lindjen e mesme dhe të dy lumenjve që shpjegova, Izraeli synon të kontrolloj dhe përveç detit kuq që është një nga rrugët më të rëndësishme detare për të kaluar në lindjen e larkme të Evropës në përmjet detit, është dhe ngushtica Otrantos që kalon në gjysmën e detit me zdej, që është deti Jon dhe deti Adriatik. Dhe në përmjet ndimës dhe objektivave që kanë që futët për të ngritur shtetin e pavarur të Çamëris, ata synojnë që të kontrollojnë në këtë mënyrë të afusin një darë dhe Mezdeon, duke që në Izraeli madh poshtë në jug të Mezdeot dhe në veri një Izraeli vogël që do të ishte Çamëria. Ka një manovrim që një kompani që quhet kompania Samson, që ka pasur dhe dy kullat binjake, e cila sot menaxhohet nga një shqiptar që ka edhe rënjë çamp, që ka edhe rënjë nga familja Kohen, që menaxhohet, kanë paguar ata 52 miliard euro, ja kanë rikthyer Izraelit, kurse pjesën tjetër, paketën për 32 miliardësh, Netanyahu dhe qeveria e Izraelit ja ka bërë dhuratë Republikës së Re të Çamëris, e cila do të shtrihet nga Korfuzi deri në Konispol. Këtu, me një llogaritje që kanë bërë të përafërt me çmimin e tokës që ka gjithë kjo sipërfaqe që do krijohet Republika e Çamëris, çmimi, nëse do blieshe gjithë kjo tokë, ishte rreth 30-35 miliard euro, kurse Greqia ka përfituar 82 miliard euro. Dhe këtu tashi ka një konflikt vetëm për çështjen e Korfuzit, sepse Britania dhe sidomos buri i mbretëreshës aktuale, Elizabetës së dytë, i cili ka lindur në Korfuz dhe kanë edhe një kanë disa pasuri atje, e kanë dhe Britania kontrollon ngushtesën e Otrantos nëpërmjet Korfuzit. Ata kanë një dobësi për ta mbajtur Korfuzin në kontrollin e tyre, sepse e kuptojnë që nëse hynë dhe Korfuzin në brëndësi të teritorit të shtetit që do të kryohet shtetit Çam, atëre Anglia i largon duart nga kontroli detit me zde dhe nga kontroli i Adriatikut, dhe këtu ka ngelur një ngersh. Dhe sigurisht, pavarësisht se çfarë thot presidenti grek, gjithmonë një çështje fillon me të kundërtën e saj, opinioni fillon njëhet kur politikanët fillojnë deklarojnë të kundërtën dhe veshi fillon të mësohet, se kur thua nuk ka një çështje Çame, nuk ka një çështje të Kosovës, se është Miloševiçi, nuk, kur e fillojnë me nuk, gjithmonë mendohet po sikur nga njerëzit të ndodhe kundërta, kupton, dhe avash avash pasaj fillon këto organizatat e mëdha duke stërvitur veshin në njerëzit. Edhe ato daljet që doli ajo opinioni publik grek në Selanik për emrin e Maqedonisë, kështu se është shumë i ndjeshëm opinioni grek, ashtu siç ka qenë dhe opinioni serb në lidhje me çështjen e Kosovës. Po në fund të fundit ata nuk kanë ndonjë fuqi. Është e vërtetë ajo që dikur ka thënë presidenti Lyndon Johnson në vitin 67 në kohën e kolonelëve, i ka thënë ambasadorit kolonelëve në Washington, i ka thënë pasi i dha dy këshilla ose dy urdhra të themi çfarë duhet bënte Greqia, ai e kundërshtoi, tha ne jemi i vend sovran që s'pyesim. Edhe ky i tha që dëgjoj di çfarë ju tha, ju jeni i milingon, më tha që kalon këtu poshta, kurse ne tha Amerika jemi elefanti, tha, dhe po të na vënë në mendje tha ty shkelim, tha, e kupton ti se çfarë ndodhi, tha, prandaj tha bani këto që po ju themi.
sepse i kërkovi dy gjëra në lidhje me të moderonin politikat me Turqinë në lidhje me atë ishullin e Kipros, dhe e dyta i kërkoj që të lirohet që Gjorgjo Papandreou plak që themeloj pasokun, cilin e futi në burg Papadopulli, generali atërshëm, edhe kjo e kundështoj, kjo ishte arsua, po e kam fjallin që Greqia pavarësisht se mund të duket shu si kur ka opinion, po është një vend i vogël, një territori i vogël që menaxhohet lehtë dhe aq më shumë që ndodhet në një krizë të madhe ekonomike, dhe aq më tepër që i ka marrë këto lek dhe opinioni grek ka përfituar nga kjo paket e madhe që do më thënë, ja kanë marrë dyer lëkurën berit duke njerë i dëbuan qamët, e dyta nuk ju dhanë fitimin e munguar për gjitha do prona që u shfrytzuan për 60-70 vjetë, dhe treta të shqip po marrin përsëri lek për një gjaj që se kam pasur kur për të rikëthyre përsëri qamët aty. Dhe prap opinioni grek kërkom përsëri të përfitoj dhe nuk ka dalë për shambull, nuk kemi dëgjuar njerës të rëndësishëm që të dalë dhe të thonë që ora, kjo qashtje duhet zgjidhur dhe miqësia me Shqipërin kalon vetëm nga drejtësia zgjidhje se qashtje së qama. Nuk është puna se ne flasim këshu se jemi shqiptarë dhe na intereson, por sepse këshu është e vërteta. Unë për shembull e mendoj që nëse do kishte ndodhur një gjë e tillë me shqiptarët dhe grekët këtu që kishte ndodhur në genocid, unë e di që shumë shqiptar, analist, opinionist, do ngriheshin kundër politikës së shtetit shqiptar nëse do sillesh kështu siç po sillet Greqia me çamërin sot, ose siç sill tonë 25 vjet. Do dilin shumë njerëz që do të thëshin ne dalë se këta kanë të drejtë. Kurse atje ka një reaksion nacionalist të jashtëzakonshëm edhe në këto çarqet e larta intelektuale, dhe kjo është një diçka që e nxjerr Greqinë shumë anakronike, shumë me një panoramë e pamjes shumë të keqe. I paska rënje shumë thella zoti Cako, domethënë nga analiza që bëra. Po padyshim që këtu dohet esenca e bisedës. Edhe Rama prandaj tha që si duket se ka dëgjuar ai Kocias atë përmendin e qështjit të qamëris disa e që kemi bërë ne këshu, sepse këto gjera me presion e ndërkomtarve ata do t'i deklarojnë, po sigurisht që ky do t'jetë një proces që do t'zgjasë disa vite që t'amortizojë dhe ato lëvizjet e brendshme. Po gjitha jo opinioni që doli ati gjoja për Maqedoninë, në fakt ata e ndjenjë që qamëria ju ka ikur, dhe po përpishin t'i bëjnë një kërsenim, një pa, do më thënë një, që ne nuk ju tolerojmë për gjërat vogla si që shemi Maqedonisë, jo që të falet qamëria, se kësho e quajnë ata të falur, kupton, një teritor cilin 60%-70% e kam pasur shqiptarët, gjithmonë një histori. Dhe kjo dohet një proces që mund të bëhet me 2-3 faza brenda disa vjetve, që në fillim shqiptarëve përshamu ku janë tokat e lira dhe ku janë trojt e lira, se gjitha dhe tokat atje nuk janë privatizuar. Gjitha në Qiraj, janë dhe në banorve që kanë ardhur me traktatin e Lozanës, grekve, ose shqiptarëve ortodoks që ngelen aty që nuk i trazovi qeveria greke për shkak të fesë, sepse përndishtë më shumë muslimanët, dhe do këthejnë do marin trojt e lira dhe trojt dhe tokat që kanë qenë, do të ndërpritet kontrata e atyre që shfrytëzojnë. E dyta është pasaj që do jetë një marrëveshje me ata që kanë kapur trojet, që kanë ndërtuar me shtëpi, me banesa, me objekte industriale, kupton, do gjendet një marrëveshje. Një lloj investimi që kanë bërë. Po, domethënë palët mund të bien në marrëveshje për shkakun që njëra palë t'ia bler tjetrës, ose ata të blejnë trojet, ose këta t'u blejnë atyre objektet, mund të kenë të drejtën e parablerjes pala që mund të ketë vlerë më shumë, për shembull, nëse ka më shumë vlerë trualli, ai mund t'i lindë drejta të bler objektin. Do janë, këto janë teknikalitete të cilat do të zgjidhen me kalimin e kohës, derisa të kalojë pasaj në këtë lëvizjen irredentiste aty për të shpallur Republikën e Çamërisë dhe do krijohet një shtet më vete. Ka një plan ka 3-4 skenar nga amerikanët, të cilët kanë ndërtuar sot për 50 vjetësh atë që quhet Pax Americana. Që unë në fakt e quhet Pax Judaica për shkak se politika amerikane udhëhiqet nga çifutët. E përshkova çik më parë kush janë interesat e çifutëve në lidhje me çamërinë. Kurse në lidhje me Ballkanin interesat e tyre janë që të ndërtojnë një bashkim vendesh në një konfederat
që nga Bosnia, duke përfshirë Sandžakun, e kam thënë edhe në një emision tjetër, duke futur Kosovën, Malnezi, Shqipërinë dhe Maqedoninë, deri në gjirin e Ambrakis, poshtë Artës, në Prevez, dhe kjo, po ta shikosh në Artë, ka formën e shigjeta, edhe quhet Harkë Shigjeta Muslimane Balkanike. Ka 3-4 skenar. Skenari parë është që do bëhet ajo që quhet Latinia. Gjithë kjo, do më thënë ku futen këto vende që thash unë, janë me dominim me shumicë muslimane, po që shkruhen me gjerman latine, se në botë nuk ka të tjerë muslimane, vetëm muslimanë dhe rumelisë janë, do më thënë, që shkruhen me gjerman latine. Gjithë tjerët kanë gjerman arabe, ose ku tjumë gjerman tjera, nuk e di janë dhe Indonezia ato, po. Ky është e para. Dyta pasaj në varësi të faktit nëse do shkëputet Sandžaku apo jo, i cili mund të shkëmbehet me Republika Srpska në Bosnjës, që të bashkohet me Serbinë dhe këta të lëshojnë Sandžakun, mund të ketë këmbime territoriale Mitrovica e Veriut, të këmbehet me Luginën e Preshevës, Preshevë me Dveç Bujanovës, pra rajoni dhe në vitin 2023 do ketë, do jetë i trazuar, në periferinë e botës shqiptare. Qofse ndodhin gjithto ndryshime, pa tjetër që po. Po, dohet i trazuar, do ndodhin me pak konflikt, me pak, kështu kupton, janë gjetur ato problem, reagim, zgjidhje, kjo skema. Ngrihet një problem, ka një reagim nga qeveria që krijon situatin kandeshente, dhe pasaj ndryshim faktorin ndërkombëtar që e zgjidh, kupton? Ose ajo teza hegeliane që është tezë, sintezë, tezë, antitezë, sintezë, kupton, në politikën undergroundit është këthyër në problem, reagim, zgjidhje, kryoj një problem, kryoj një palë të kundër që t'i kundërvijet kësaj, mos lejoj që njëra palë tjetë me forcët tjetra, balancoj në teren, dhe pasaj kur t'jen të lodhura të dyja, do kërkojnë zgjidhje nga faktori ndërkomtari, cilin ndërryn, dhe zgjidhë qërshjen me një shkallë, ose me dy shkallë, ose me tre shkallë, ashtu, si e kërkon ai. Gjithmonë kështu ka qenë dhe kështu do jetë. Ashtë pozitive kjo lloj projekcione që bëre zoti Carbon? Unë nuk po flas si e mendoj unë, unë po flas si e di unë që është ose do tjetë. Më kupton? Këtu nuk ka të bëj fare si e dëshiroj unë. Kupton? Se ne këtu po bëjmë analizë. Nuk po themi, unë nuk jam diplomat i Ministrisë së Jashtme që të them ne do veprojmë kështu ose do veprojmë kështu se duhet të bëjmë këtë. Unë po them si e shikoj unë dhe si e di unë me ato që kam lexuar. Varianti dytë përveç latinisë është Aleksandria. Aleksandria janë pak a shumë tokat që ka zotëruar dikur Macedonia, Filipi II dhe Aleksandri i Madh i Macedonisë, në zonën e në zonën për cilën po flasim, në Ballkan, deri në Dalmaci, ku bën pjesë Malizi, Kosova, gjysma ndoshta e Macedonisë dhe Çamëria, Shqipëria dhe Çamëria. Tashi, dy dilema janë për këto projekte. Nëse do të përfshihet gjithë Maqedonia, apo Maqedonësit nuk do të duam, por në Maqedoni ka tre faktorë. Faktori parë janë Maqedonë e Bulgarët, faktori dytë janë Shqiptarët ortodoks të bulgarizuar për shkak të fesë, por që i di rajnë të tyre që i kanë Shqiptare, dhe këta kryesisht janë në të partit e këti Zaevit që është sot në pushtet, këta e në të qimentoja që mban të lidhur Macedonin. Se Macedonia, edhe faktorin ndërkomtar, po Macedonia do ishë përbërë, do ishë kërmoqër, do këshën luft civile, në qofë se do ishën vetëm këto, do mëndë shqiptarët dhe... Kjo i mban lidhur, sepse këta shqiptarët e bulgarizuar, nga feja janë të lidhur me ata, dhe nga kultura e këtyre viteve, e këti shekullit fundit. Kurse nga rajnjë dhe nga gjaku janë shqiptarë, dhe ata e din këtë gjë, dhe nuk janë armiqësorë asë me njerën, asë me tjetën, dhe këta që ndrojnë qikë në mes që imbajnë të ekuilibruar. Maqedonia është shumë e rëndësishme në projektin nashëm të Balkanit përëndimor, dhe pikrishë për këtë shkak shkovi një nga politikanët më të fort që ka administrata amerikane vitet e fundit, që është kjo kinezi që erdi, buldozeri që i thonë, që erdi hoqë qadrën e lullit atere. Hoqë li. Dhe këtë ashtë sigurisht që do përpishet bashkë me faktorët e tjerë të zgjidhë dhe qështjen e Sandžakut. Sandžaku është me musliman kryesisht shqiptar,
të cilët janë larguar dhunës turke në shekujt e kaluar dhe janë vendosur në këto territore dhe janë sërbizuar nga gjua, por për të ruajtur identitetin e tyre dhe mos bashkimin si uthulla me vajnë, me serbët, me të cilët shkonin bashkë në kishë një institucionin kryesor kulturor që ka një shoqëri, ata për të mosu përzjerë me ta dhe për të mosu shdukur, zjodhën fenë islame, mbajtën fenë islame. Dhe ata në fakt martesat edhe miqësit familjare e kanë me boshnjakët dhe me shqiptarët, sepse kam ndjekur pikërisht që të thashon sidomos me shqiptarët. Dhe qofse do bashkohen këto, në qofse Jugoslavia, Serbia nuk do pranoj, atëre mundet që ti marrin edhe Vojvodin për Ungarin dhe Serbia të kthehet një shtet shumë të vogël. Po këto janë disa skenar rezervë. Bota kështu qeverisur dhe më përpara, o ka hyrë në luft, o ka hyrë në paqe afatgjata. Ka pasur traktate të mëdha e paqes, paqe a Augsburgut, që ndali luftën 30 vjeçare fetare, ku gjithë Evropa 1618-1648 u kthye në kermë. Tërë fushat e Evropës binin në kermë nga të vrarët, për shkak të luftrave fetare. Kanë qenë traktate të tjera të mëdha paqe, mund të futim këtu paqen e Tilsitit midis Napoleonit dhe Aleksandrit të Madh, mund të futim koncertin e Vjenës mbas humbjes së Napoleonit në Waterloo, që mbajti një paqen 100 vjeçare me përjashtim të disa luftrave si ajo e Krimes, kështu kupton, që u kontrolluan, mbajti një paqen 100 vjeçare. Po janë e dytë traktatet e paqes, konferencat e Parisit mbas dy luftrave botërore, e para dështovi sepse polli luftën e dytë botërore, sepse e realizoi atë paqen nëpërmjet një pabarazie dhe shkaktoi luftën e dytë botërore. Konferenca e dytë solli një çik më drejtësi sepse u realizua plani Marshall, Gjermania u ringjall e kështu kupton, edhe tash gjermanët për shkakun nuk kanë atë mendjen e revanshit ose sepse ende vetëm pak a shumë të plotësuar edhe fal gjenialitetit të tyre si kom për të riorganizuar dhe janë një kom që kanë ecur nëpërmjet kapitalizmit, jo imperializmit. Janë një kom që nuk kanë koloni, nuk shfrytëzojnë popujt e tjerë, por ecin, kanë ecur vetëm në sajtë një organizimi të përsosur të brendshëm të tyre, të fuqizimit të madh të ekonomisë së tyre, dhe të marrëdhënieve kapitaliste, tregtare me shtetet e tjera. Por nuk shfrytëzojnë asnjë popull, për shembull, siç janë popujt e tjerë. Anglia është një shtet imperialist që ka qenë deri s'perëndonte dielli kur në perandorin angleze për 300 vjet. Po kështu edhe shtetet e bashkuara sot, Izraeli, janë shtete imperialiste, të cilat e kanë ngritur fuqinë e tyre duke shfrytëzuar popujt e tjerë. Por, neve duhet vazhdimisht mos harojmë që Amerika është ajo që ka mbrojtur interesat e shqiptarëve këto 100 vjet. Dhe ajo duhet jetë aleatja jonë më e madhe. Dhe për çështje ndërkombëtare, ne s'duhet i dalim kundër kur Amerikës, sepse është një gest që ne na dëmton, siç ishte rasti tash për Jeruzalemin. Në fakt, ne i kemi dalë pak kundër, domethënë. Po, i kemi dalë, edhe për Jeruzalemin, edhe për çështjen e armëve kimike. Ne nuk duhet i dalim Amerikës, duhet bëjmë çmos që Shtetet Bashkuara dhe Izraelit mos i dalim kur kundër. Duhet të jemi me ta. Ne nuk e zgjidhim dot situatën botërore. Ne thjesht tregojmë nëse jemi mirënjohës apo mos mirënjohës ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Amerika ka zvendësuar popullin gjerman, atë që ka ishte populli gjerman deri në të paktën deri në luftën e parë botërore, të cilët u përpoqën shumë për të ngritur identitetin e kombit shqiptar, qoftë nëpërmjet kulturës, nëpërmjet shkollimit të shumë njerëzve, nëpërmjet ngritjes së çështjes shqiptare. Ata sigurisht që e bënin për interesat e tyre se ishin armiqësi me slavët, edhe nuk kërkonin në një korridor nëpërmjet Adriatikut, të dilnin ose luginës Karadakut, të dilnin në Vardar dhe nga Vardari në Selanik dhe këto ishin toka të banuara me shqiptarët. Dhe nga Selaniku në Stamboll dhe këta mendonin që nëpërmjet tokës të dilnin në Bagdad. E kur udha Berlin, Selanik, Stamboll, Bagdad. Dhe të shfrytëzonin naftën e lindjes së mesme. Bile një nga arsyet e luftës parë botërore, përveç ndarjes së tokave të shqiptarëve, që ka qenë një nga arsyet kryesore, ka qenë edhe kjo, shkaku që të mos lejohej ndërtimi i kësaj kurudhe, sepse gjermanët ishin aleancë me shqiptarët dhe me turqit për të ndërtuar këtë e kurudhën. Po nëse që mos dalim nga tema, se fjala, fjalën,
Amerika sot ka zvendësuar Gjermaninë. Pavarësisht se është një vend I Antantës dhe pavarësisht se shqiptarët I ka dëmtuar shumë dy luftra botërore fitore Antantës, ne do ishim popull shumë I fuqishëm, sot do ishim popull më I fuqishëm I Ballkanit. Në qoftë se do kishim fituar të dyja luftrat ose të paktën luftën e parë, po do kishim fituar gjermanët dhe austriakët. Ne sot do ishim populli lokomotivi I Ballkanit, të gjitha drejtimet. Por ne e quajm fituam thon komunistët me Antantën, të cilët ishin armiqtë më të mëdhenj të Shqipërisë. Rreth perandorake të Britanisë dhe të Rusisë ishin rre që I sollën shqiptarëve shumë rrepeshe. Ishin rre kështu me vende vende për disa vende binder diell, për disa vende shidhe dëbor. E ka treguar pak shumë historinë e vendit. Dakord, folëm për çështjen e Ballkanit, do të thon me fokus Shqipërinë. Nëse shkojmë pak larg në lindjen e mesme, do të thon ju si njohës si mirë I marrëdhënieve ndërkombëtare, do të thon si e parashikoni do ketë konfliktet ja, apo jo? Po ty konflikti ka vite që ekziston, madje unë vazhdimisht e kam thënë edhe në premisione, në për kështu kupton që do ndryshojnë gardhet e mesdheut. Planet janë që, me qënë se në Egje ka shumë naft, planet janë që të ndajet teritori detar midis Turqisë bardhë, që do të shpjegoj më vonë se qarë është, dhe Grekve. Turqia e bardhë me kryeqytet Stambolin dhe me një pjesë të bregut lindor të Marmaras, do bashkohen bashkë me këto ishujt që janë në kufi me Turqinë në Dodekanes, të bashkohen me Turqinë. Turqia e bardhë, madje ka bërë edhe pazarët si do ndaj dividendin e fitimit të naftës me kompanit e mëdha offshore multinacionale të naftës më të fuqishme që janë këto të David Rockefellerit, kompanit 7 motra dhe Texasit që quen, edhe me kompanin BP, British Petroleum, që është ajo një nga kompanit e mëdha multinacionale të naftës, jam ndarë ato pazaret. Edhe një shullin e imi, asë prandaj u luftua, sepse kompanitë e naftës luftonin me njëra tjetën, edhe ndodhi konflikti midis Turqisë dhe në 2004, ku që kryeministret tanë suqile. Dhe është lërë që Turqia do marë 8% të dividendit, të fitimit nga shfrytëzimi naftës në këto teritore, Greqia nuk po pranon, madje e nxori dhe një ligj kur erdhi Mitsotaqi si kryeministër që nafta është domethënë ekskluzivitet për të shfrytëzuar vetëm nga kompanitë shtetërore greke. Mirë po, kompanive të mëdha të cilat komandojnë vendet e tyre, si Shtetet e Bashkuara, Anglia, në qoftë ato kanë parimin që nafta nuk I përket vendit që ka, nafta I përket gjithë njerëzimit. Dhe ky është një nga parimet kryesore dhe parimi I dytë është parimi I bankierëve që emisionin e paras, prerjen e paras, do të bësh jo në vendin tënd, po dhe të gjithë vendet e botës nuk e presin paran në vendin e tyre me përjashtim të disa vendeve të cilat janë armiqësi, Irani, Korea e Veriut, këto të gjitha e presin vetë paran. Paraja është energji, duke kontrolluar prerjen e paras, kontrollon inflacionin. Inflacioni nuk është gjë tjetër, bërë se çmimi që paguajnë vendet, kë ata që e presin paran, çmimi të gjitha mallrave të cilat japin inflacionin, gjatë një viti ose 6 muajve. Ka kontrolluar nga ata në këtë mënyrë. Ky çmim paguhet kë ata, është fitimi që ata realizojnë për këtë gjë, dhe është një fitim I jashtëzakonshëm, po të llogaritësh inflacionin vjetor të mallrave në të gjithë botën ku ata presin monedhën. Fitimi më I madh, prandaj thon ata bankierët themelusi I dinastisë më të famshme Rothschild, Mayer Amschel Rothschild, thot prerën e paras e dua unë, thot, të tjera dhe ti marrë kushtë të dojë. Nuk është budallaj që e thot ta. Në fakt, zoti Cakoson nuk ju prezentova që fillim të misionit, ju jeni, keni qenë edhe botuesi shumë libre, keni shtëpisë botuese e Helga Secrets, keni botuar shumë libra... Unë të që po mere me një punë tjetër dhe nuk jam me, do më dhe nuk e menagjoj më shpinë botuese, po shpia e botuese që familjes time dhe vazhdon punën, dhe unë nuk po punoj me, po me ndojnë përkëthime, ndojnë gjë, vazhdoj, jabë ndojnë kontribut aty, dhe
Për çështjen e lindjes së mesme, un kam botuar një libër shumë të rëndësishëm, është libri I kryetarit të shoqatës miqësisë Iran, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Trita Parsi. Ky është profesor në Universitetin e Yale-it që jep mësim për marrëdhënien ndërkombëtare midis Shtetit të Bashkuar dhe lindjes së mesme posaçërisht me Iranin, që është një nga vendet më të rëndësishme të rajonit. Kam botuar një libër 70 vjet historinë lindjen e mesme, dhe ka filluar që me luftën e dytë botërore dhe në vitet 2000. Ai ka treguar çka ka ndodhur mbrapa skena në si është realizuar historia atje, që ne kemi marrë ato pamjet në dritë, domethënë çka ka pasur nga mbrapa gjithmonë, po çka ka ndodhur underground. Sepse historia është si një iceberg. Ne shumica e njerëzve trushplar mendojnë që icebergu në shtyn era që lot me atë kapuçin e bardhë aty mbi ujë. Fakta ju sjep pas një lloj influence në lëvizjen e icebergut, sepse icebergu ka 57-at ka poshtë dhe 27-at ka sipër. Dhe icebergu në lëvizin rrymat ujore, nga lëvizin rrymat ato të padukshme që ne nuk I shikojmë. Pra historia është... Dhe historia është si puna e icebergut, do më dhe në... Historia që e petë në për shkolla, është për të shplarë trut e njëzë, është historia e pasojave. Nuk është historia e shkacheve. Mi po popujt duhet mësojnë shkachet, që të mos e përsëritin historinë. Këta e jep teoria e konspiracionit, teoria e historisë e konspiracionit. Teoria e historisë e konspiracionit I përpishet, I zbulon shkachet dhe I tregon, ja u tregon ato këto shka që ja u tregon njerëzve dhe kur është fati mirë që këta njerëz që I din shka që të vërteta në gjithë lartë në drejtim të shteteve të tyre, atëre gabimet, mundësia për të ndodhur gabime është me vogël, minimizohet, duke ditur forcat të vërteta të historisë. Dhe në linjën e mesme të ashi, konflikti ka që me ato pramberat që I qojtën, që unë në fakt I qojta fortuna, nuk I qojta prambera, në atë kohë për ata popoj, atje që ndodhën, fati keqë I tyre, u kryuan disa manipulime si pas asaj teorisë që të thash problem reagim zgjidhje dhe u eliminuan disa kundrështarë që kërkonin të blokonin proceset dhe interesat e vendeve të mëdha aty në rajon. Dhe sot tashi, po tashi kosh, bota sunnite është nështruar në lindjen e mesme. Arabia që është bërthama e vendeve sunnite, që ka dy vendet më të shenjta, Mekën dhe Medinën, ndodhet bari profetit Muhammed dhe gjamia e profetit Muhammed, Arabia është këthyr një vegël, një kukull me tela e Izraelit dhe shtetet bashkuara. Kurse shiitët, duke filluar që me zbëllau në Liban, që me shiitët që ishin pakicë në Siri dhe që përfaqësoheshin nga Bashar al-Asadi, vetë Irani, po të shikosh shiitët e Jemenit sot që luftojnë me sunitët që mbështeten nga Arabia Saudita, do me thënë, bota shiitë nuk është nështruar nga shtetet bashkuara dhe nga Izraeli. Por, tashi ka ndodhur një ndryshim I politikave tradicionale që ka ndodhur kur ishin dy bloqet e mëdha, ishë bashkimi sovjetik, Amerika, po dhe më përpara ishin teori të gjeopolitike të Rimlandit dhe Hartlandit. Rimlandi ishin vendet buzë ujrave, detave të kripura, brezat të gjerë, teritoresh, të cilat rinin në koalicion me njëri tjetrin, dhe që quheshe koalicioni përëndimor, kurse Hartlandi fillon të kryesisht nga Polonia, Ukraina, ishë bashkimi sovjetik I vjetër, që ka qenë ajo është Hartlandi, ose Tokzemrat, po ta shqipërojmë. Ta shi, po të shikosh, Rimlandi, ose shtetet e bashkuara, që janë gjysmë ishull, Anglia, që janë gjysmë ishull, Franca, Gjermania, që janë vendet të Rimlandit, ka ndryrë në politikat e vendeve të Hartlandit të dikurshëm, si që janë Gjorgjia, si që janë Ukraina, Polonia, vendet baltike, dhe po përpiqet të krijojnë ato politikat e mbrojtjes antiraketore për të pasur pasaj në kontrol gjithë bashkimin sovjetik dhe territoret e tij të pamata të pafund në Azi, pasurit e mëdha minerare, të mbi tokës dhe të nën tokës, të cilat ata sot nuk po mundin dot të kontrollojnë në masën që ata dëshirojnë.
Në kohën e Jelcin Pjanecit, këta arritën shtinë në dorë në përmjet disa kompanive që I ngritën vetë, në fushën e naftës, në alumin, në boksitet, në media, në sportet, filluan të kontrolonin në përmjet qifutve rusë, të cilët u financuan nga bankierët jashtë Rusisë dhe me makinacionet shumë të filluan të ashtinin gjithë ekonominë ruse në dorë, duke u përpjekur të amenin nga branda me, në mënyrë të qetë. Mirë po, kur erdhi Jelcini, I goditi këta të gjithë, e divne që shumë manjat që nga Abramovici e këta me radhë gjithë u dëbuan, dhe sot imperializmi botëror me në kryo Amerikën dhe Izraelin e kanë të vështirë që të kontrollojnë Rusinë për sa kohë të paktën që ka qenë Putini. Kurse Putini po të shikosh ka prishur rregullat e lojës, ju është kundërpërgjigjur këtyre, duke u futur në vende që janë territore të Rimlandit. Që domethënë gjithë të kohë që kanë qenë bllokët e mëdha ushtarake, NATO, Traktati I Varshavës, Rusia nuk ka hyrë në lindjen e mesme. Tashi ka ndryrë në Siri për shkak të blokimit të agendës politikave izraelite dhe amerikane në lidhje me rajonin, Erdogani edhe me një puç të dështuar kundër Erdoganit, që ka mundësi që ta ketë bërë dhe vetë ajo, gjithë cilën nuk e besoj, unë nuk e besoj, unë mendoj që është organizuar nga perëndimi e eliminimi Erdoganit, Ky u përpoq domethënë që të mos lejon të ndarjen e Turqisë në tre pjesë, në Kurdistan, në Turqinë e Zezë dhe në Turqinë e Bardhë. Turqia e Zezë është popull turq të ardhur nga Azia, popull turanik, kurse Turqia e Bardhë është kryesisht kjo pjesa që thash unë me dominancë me popullsi nga Rumelia, që janë shqiptar, bullgar, serb, grek, bosnjak, shumica e tyre dhe po të shikoj Stambollin shumica nga këta përbehet. Këtë proces e bllokovi Sadami, I cili në fillim mori pjesë në planin për shkatrimin e dhe ndarjen e Sirisë, kurse tashi mbas grushtit dështuar të shtetit, që ai akuzon atë organizatën FETÖ të gülenistëve. Ky e quan domën organizatën FETÖ sponsorizuar nga shërbimet sekrete amerikane, madje tashi Erdogani ka filluar të alshoj gojën kështu pa dogan fare, duke akuzuar nga do Amerikën dhe Izraelin dhe po bllokon procesin e krijimit të një shteti kurt në kufirin midis Iranit, Irakut, Sirisë verilindore dhe Turqisë. Sepse ky proces pasaj nëpërmjet asaj partisë të punëtorëve të Kurdistanit, do të shtrieshe deri në Diyarbakir të Turqisë dhe deri në Erblin të Iranit. Madje mendohet që në qofë se këtë do kryoheshe këtë shteti Kurdistanit, në përmjet ti mund të destabilizonin Iranin, sepse në kufia në rreth 3 milion dhe 5 milion kurd, me gjithë se nuk tjetë shifra e sakte kurdve, mund të ketë edhe fryrje. Këto agjensit pro kurdve përendimore thonë që janë rreth 32-33 milion kurd në rajon, kurse Turqit thonë që nuk kam shumë se 17-18 milion në të gjitha shtetet, nuk dihet se si është e vërteta. Nuk dihet se si është e vërteta. Turqia është lidhur tash me Rusin, madje I blevi dhe armatime 2.2 miliard euro para pak kohësh. Dhe shohim një tendencë afrimi edhe me vendin tonë, do të thonë të Turqisë. Të Turqisë, Erdogan ose Po, të Ramës me Erdoganin në Masar. Turqia vazhdimisht ka qenë në aliancë me Shqiptarët në Balkan, po në planin e politikave drejtuese, do më nëse cili klan do tjetë në Turqi, nuk jep do të në indikim Shqipëria, po thua se as pak. Unë mendoj që Erdogani do përfundoj në mënyrë tragjike. Ky është mendimim. Këta kam pasur edhe një kryeministër tjetër në vitet para 30 vjetësh, sa I bie, 35 vjetësh, të cilin turqit vetë, se ju kundërvu elitës botërore, turqit vetë e morën dhe
e varë në litar dhe e kanë treshur zvarë. Dhe mendoj që kjo nuk varet nga mua dhe asë është dëshira ime absolutisht, po mendoj që Erdoganit do përfundojnë në njërë tragjike dhe nuk ka fuqi, sepse ka një shtet ati duket që e ka shumë të konsoliduar dhe të fuqishëm, po Turqia është një, do më thënë, të qeverisësh Turqinë në sikurecën mbi zjarë. Në momentin e momentit po mund të ndodhë diçka zakonisht i vështirë, është një popull, një shoqëri shumë e diversifikuar që nëse shërbimet e fuqishme sekrete ndryjnë, e kanë të vështirë, e kanë goxha të lehtë të asgjësojnë. Megjithëse ky ka kryer një shërbim sekret shumë të fortë dhe po e ndihmon edhe Putini, me të cilin ka lidhur aleancë mbas 3-400 vjetëve armiqësi të madhe, me përjashtim të kohës kur erdhën bolshevikët dhe kohës Ataturkut që u krijuar një klim normalizimi ose edhe paksa miqësore sepse e kanë ndihmuar njëri tjetrin në raste të veçanta. Ky është një rast i veçantë sui generis që Turqia me Rusinë të krijojnë vllazëri miqësi, domethënë. Kjo sigurisht është nga lart se popujt nuk krijojnë dot miqësi sepse ka shumë gjak në mes tyre nga historia. Dhe çështja e fundit, zoti Cako, ndoshta duke ardhur afër vendit ton, reforma në drejtësi. Si e parashikoni si proces? Mua nuk të më pëlqente shumë, do më thënë të flisja gjatë për këtë, po do të japë një opinion me qënëse më pyete si e mendoj unë. Unë e them që unë kam pasur shumë shkrime si opinionist. Edhe kjo është arsyeja që edhe unë kam parë shumë edhe opinione në ditëm po, të që. Unë mendoj që reforma në drejtësi ka disa aspekte. Në rrasë e parë, ashtu si që është lufta në Turqi kundër Erdogani, për të nështruar atë elitën nacionaliste të popullit turk, i cili nuk lejon, shamo, realizimin e planeve të elitës botërora. Edhe në Shqipëri, kjo në rrasë e parë është për të nështruar elitën shqiptare dhe për t'i bërë gjithë ata që do vinë më mbrapa të urtë duke të treguar gogolin që do përfundosh kështu në qoftë se nuk bindesh. Apo bëhet siç duhet, zoti Cako? Po shiko, këta po drejtojnë amerikanët. Amerikanët zakonisht kanë dy parime. Parimi i parë është të kenë të drejtë. Parimi i dytë është të kenë interes. Ata të dyja këto ju plotësojnë. Mendohet që pasurit e që mund të mbledhë kjo reforma në drejtësi, pasurit të këtyre njerëzve që do ndiqen e do dënohen, mund të jenë mbi 10 miliardë euro. Sigurisht një pjesë e këtyre mund të shkojnë në buxhet, një pjesë tjetër mund të rëmbehet, të vidhet, ta marrin të tjerët, kupton? Por unë e mendoj kështu që amerikanët duan ta përdorin Shqipërinë mbas 30-40 vjetësh, 50 vjetësh, shtetin shqiptar ose shtetin ku dominojnë shqiptarët, duan ta përdorin si një shembull, si një pasqyr për shtetet e tjera të cilat kanë urrejtje ose dyshime ndaj Shteteve Bashkuara, sidomos shtete slave. Serbia ose edhe Greqia deri diku, pavarësisht iqet si dashnore perëndimit Greqia, po Greqia i ka lidhje fetare shumë të forta dhe bën pjesë në botë ortodokse, shumë e lidhur shpirtërisht me rusët, me rumunët, me popull slav. Dhe këta duan ta bëjnë një model shqiptar, të thonë ku i morëm neve, në çfarë stat, me çfarë të ardhurat përfrym 4000 ose 3000 ose 2000 euro në vit përfrym, shko ku i çuam. Shiko ku keni ngelur ju. Paga shumë do filloja luftë ftohtë mbasi të rikonfigurohet Ballkani. Dhe palët do tregojnë fuqinë e tyre. Ato që duhen me lindjen, do tregojnë se deri cilat janë limitet e tyre në një kohë të caktuar që mund të shkojnë në zhvillimin ekonomis, prosperitetit, sigurisë, dhe ku do shkojnë këto vendet tona. Jo më kotë është ngritur dhe një bazë fuqishme ushtarake, në bon stil nga Amerikanët, pikërisht për këta është ngritur që ata ta kontrollojnë rajonin nga
ndëryrje të ndryshme nga ndonjë luftë të mundshme eventuale midis shteteve dhe ata ndodhen aty për të dhënë siguri shqiptarëve. Dhe është mendim të është në interes shqiptarëve, sigurisht dhe në interes të tyre. Po dy arsye janë që shqiptarët nuk kanë nga të orientohen tjetër veçse nga perëndimi. Pota slavë ortodokse e Ballkanit është sjell shumë në mënyrë miqësore këto 120 vjet me shqiptarët. I ka mashtruar, i ka masakruar, ju ka rëmbyer territore, i ka grabitur, i ka vjedhur, ju ka marrë më shumë se gjysmat e territorave dhe ka dashur serbët të vinin deri në Durrës, malazjas të vinin dhe në Shkodër, ashtu si që morën, kupton, dhe gati ta shduknin rrasën dhe kombi shqiptar dhe gjuhën Shqipe nga e ardhme në histori. Rrethanat historike dhe sidomos shtetet e bashkuara të Amerikës e kanë ndihmuar Shqipërinë që të ngeleshe më kam gjithë të kohë dhe për shembull, këtu ka 70 vjetë që qeverisin politikanët e Antantës. Edhe sot, politikanët e Antantës i këtë gjitha. Ta vdesin për Rusinë, për Anglinë, për Francën, shumicën e politikanëve dhe të këtyre 25 vjetëve, më shumë duan Moskën se sa Washingtonin, më shumë duan Beogradin se sa Prishtinën, më shumë duan Athinën se sa Romën, politikanë, kurse populli është e kundërt. Politikanët janë politikanë të antantës. Me që përmende Beogradit dhe Prishtinën, si e komentoni vrasjen e fundit me Mitrovicit? Të kujtë, të këti Ivanovicit? Ivanovicit, apo ishte thjesht, kishte... Po, shiko... Atë pjesën underground, më thonë si... Një politikan, sidomos në situata të vështira, duhet ta ketë mirë dhe me populli dhe me Baba Karlo, në themin neve. Më kupton? Ky e kishtë prishur me Baba Karlo. Dhe kur ti i ke rënë të forta në popull, që populli të do, dhe mund të prishësh punë, dhe nuk shkon si pas dirigjimit, atëherë rruga e vetme është të eliminojnë. Kjo eliminua sepse ishte penges, ishte më mirë se sa duesh. Më kupton? Kjo ishte arsyeja. Tash më shumë nuk po flas më. Vetëm mund të them që shqiptarët nuk kanë gishtë në këtë histori, Prishtina nuk ka gishtë në këtë histori. Është punë shërbime sekrete. Dhe ky bllokonte procesin. Ky bllokonte procesin. Derisa bllokonte procesin, askush nuk është më i rëndësishëm se procesi, të eliminojnë. Kështu ka qenë, kështu është dhe kështu do të jetë gjithmonë. Sa unë falenderoj që të kisha sot në... Falenderit për ftesë. Të ndëruar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim me Alfred Cakon, ish deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Unë le të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashk, natën e mirë.